Kryeministri Edi Rama ka zhvilluar një vizitë në zonën e Divjakës, duke ndjekur nga afër fillimin e punimeve për ndryshimin e qendrës së qytetit dhe për rikonstruksionin e plot të poliklinikës së re. Kryeministri i shoqëruar edhe nga deputeti Erjon Braçe, tha se ndërhyrja që ka filluar duhet të krijojë hapësira të reja për gjithë komunitetin, jo vetëm për shkollat. Kryeministri inspektoi punimet edhe në unazën lindore të Divjakës. Kjo rrugë do të shërbejë për të drejtuar të gjithë tregtarët dhe banorët e zonës drejt tregut të Shumicës, pa kaluar nga qendra e qytetit. Bëhet një projekt kompleks bashkë me palestrën dhe me tre fushat, që të bëhet një kompleks komunitar, se këtu është gjithë qëllimi, mos e vetëm për mësimin e nxënësve gjedorare, po tjetër për komunitetin, kështu që të bëhen palestra dhe tre fushat, edhe ne kemi gjithë projektin e financimit sportit për gjithë. Kështu që në kuadrin e këtij programi mund ta financojmë këtë pa problem, edhe të jenë edhe funksionale gjatë natës me drita, me shkallë që mund të vinë njerëzit. Për herë të parë pas 23 vjetësh janë pastruar gjithashtu dhe kanalet kulluese të Divjakës. Janë dashur vetëm 5 muaj për të hapur 11 km kanal, i cili ishte i gjithë i mbuluar me kallamishte. Për zonën më prodhuese të vendit, hapja dhe pastrimi kanaleve të vaditjes dhe kullimit është tetë i rëndësishëm për shtimin e prodhimit, por edhe për mos kripzimin e tokave.